Kur kanë mbetur më pak se 2 javë nga debutimi në Euro 2024, Shqipëria do të zhvilloj testin e parë general për para eventit në Gjermani, ku që se në zbresi në fush për misoren me Liechtensteinin. Pasi konsolidoj ekipin gjatë kualifikueseve, trajneri Silvinho pritet të aktivizoj dhe disa futbolist të cilët kam patur hapsira më të pakta. Në mënyrë për të kontroluar formën e tyre, por edhe për të vlerësuar se cilët do të shërbejnë si alternativat më të vlefshme. Në rreshtimin e zakonshëm 4-2-3-1 në port, pritet të aktivizohet Strakosha. Në mbrojtje mendohet të jenë Hysaj e Mitaj nga krahët, aty ku edhe Alii është një alternativë. Në qendër përkraj Smailit do të jetë Kumbulla, edhe sepse Gjimshiti sapo përfundoi sezonin me Atalantën. Në mesfush të zakonshmit Ramadani dhe Aslani do të pozicionohen pas shpinës së organizatorit Bajrami. Nga e djatha do të jetë Asani, ndërsa në të majtë pritet të aktivizohet Arber Hoxha. Në sulm, Daku duke t'i avantazhuar përball Manajt. Shqipëria luan kundër Liechtensteinit duke nisur prej orës 20 në Haladas të Hungarisë. Më datë 7 qershor, Kuqezin do të zhvillojnë edhe testet me Azerbajxhanin përpara debutimit në Euro 2024 kundër Italisë më 15 qershor.